Mirë mëgjesit gjithve, mirë se keni ardhur. Juftoj të ngrihemi në këmbë për ta filluar shërbesën. Kënga me numërin 32, Burim ujit të gjatë. 32, Burim ujit të gjatë. Faleminderit Perëndi për bekimet të tua, faleminderit Perëndi për mirësinë tënde. Faleminderit Perëndi që kemi mundësinë të jemi së bashku sot. Këndojmë këngë lavdërimi për derën dhe lavdin e emrit tënd, o Perëndi. Bekoj këtë shërbesë, ti ta marrësh gjithë derën dhe lavdin në emrin e Jezusit, lutem. Amen. Mund t'uleni. Kënga tjetër, kënga me numrin 58. 58, 58. Atë të ringjalljes Krishtit dhe varri bosh është, themi, si
simbolika më e fuqishme, fakt ai është realitet, sepse prandaj jemi në vitin 2023, më thën pas kujt? Krishtit, sepse varri bosh është shpresa jonë. Nëse jetojmë e mbyllëm në kaluar mesazhin, nëse besojmë te Krishti vetëm për këtë jetë, ne jemi më të mirë të gjithë njerëzve. Dhe nëse shpresa jonë është një ditë me Perëndin, imagjinoni si do të bënim jetën. Do kishim më shumë hir, më shumë mëshirë, do ishim më dashur apo jo, do jepnin më shumë, do luftonin më pak për egoizëm, sepse kemi një shpresë vërtet kësaj jete, dhe këtë bëri Krishti. Ndërsa një pjesë e botës sot feston Pashkët, ju kujtoj edhe njëherë ata që janë në Krishtin, ata që vërtet e njohin pak nga pak Biblën dhe besojnë tek ai, ne mbledhemi çdo të diel që ta dimë mirë këtë, mbledhemi çdo të diel për të festuar ringjalljen e Jezusit. E diela që kisha mbledhet është pikërisht kjo shpresë që na mbledh. Sepse çka kemi thënë? Kisha jeton çdo ditë, a jeton çdo ditë? Por e diela është dita e ringjalljes. Prandaj ne me çdo diel festojmë ringjalljen, por në kontekstin e kohës, apo jo, i bie që para 2000 ca vitesh Krishti u ringjall pikërisht në këtë periudhë. Tani një pjesë e kishave të krishtera ose që quhen ndoshta nuk janë vërtet sepse zemrën e di Zoti kush ka besuar, festuan javën e kaluar, ne ndjekim kalendarin që quhet Gregorian, tani s'do hyjmë në studimin thellë, po ishte kalendari që u vu duke rregulluar muajt dhe datat. Pse? Sepse një nga arsyet ishte viti ka, si themi ne, sa ka viti? 365 ditë, por aq ka apo jo? Ka 365.225 i bie, pra ka dhe i rreth themi 2 orë ca më shumë. Kur rrotullohet toka rreth diellit, nuk rrotullohet fikse 365 ditë, por shtohen 2 orë ca më shumë, 3 orë dhe prandaj 1/4 vjet, çka kemi? Kemi një ditë që i shtohet muajit shkurt dhe kalendari ka lëvizur. Dhe prandaj bie data që festojmë ne, mendojmë më shumë e saktë javës kaluar, por gjithsesi çfarë tham. Disa ecin me kalendarin julian, që është kalendar pak më i vjetër, e kishte një gabim të tillë dhe ka edhe gjëra tjera që mund të themi, pjesë është çështje llogaritë datash, dakor? Por mos humbim thelbin se e di pse thash të, ne njerëzit kemi qejf dhe kapemi shumë pas këtyre, kur ishte data, a e kanë ata, a e kanë këta, okej, okay, kjo më dakor ta gjejm, por mos humbim thelbin. Thelbi është varri bosh. Ky është thelbi i besimit tonë. Prandaj them që gjatë Perëndis ata për ju që e njohin Krishtin zemër dhe kanë shpresën, jo thjesht vim kish, jo thjesht këndojnë, por kemi shpresën e jetës së përjetshme. Dhe çka kemi thënë, Bibla na thotë, jeta na tregon si do të fshihemi ne, si do ta luajmë fund fare, paga e mëkatit është vdekja. Nuk del njëri gjallë, thotë Baptizimi Fierit, apo jo, ka kjo botë. Kështu që me Krishtin kemi mundësi, kemi për jetë si. Mirë, sot kemi një vizitor veçantë. Si quhen? Fredon Jusa. Zonë Fredon që ke ardhur, ndoshta për e parë. Po, amen. Edhe gjithashtu është rikthyer një mikesha jon nga me që vjen nga larg, dakor? Ka vjen nga Kosova nga Gjermania. E gjithë Evropë. Amanda me fëmijë dhe saj dhe është bekim për besimin që Zoti ka dhënë. Dhe të lutemi që Perëndia të bekoj fjallën e ti, ju nëzis dhe njerë, si që rrisht, sepse ti pëse ju nëzis, e njo vetën, njo kulturën, mos qëndrojmë vetëm në mendime tona, në ide, po prandaj vim dhe hapim Biblën. Kjo është e vërteta. Është e vërteta, sepse është një libër, kemi thëmë vazhjimësie, një libër historik, arkeologjik, një libër që ndryshoj gjithë botën. Që që le qëndrojmë Biblën e të rritemi në të, le të lutemi. Zotë falenderojë Perëndi për bekimet, falenderojë Zotë që na e privilegjën si kishë, jo vetëm festojmë festa, pa kuptim, jo vetëm festojmë festa ku gatuajmë, ku dalim, jo vetëm festojmë festa Perëndi që shiojmë do i ditë pushimi, unë falenderojë Perëndi që ne kemi privilegjën ta kuptojmë Pashkën e vërtetë, Zotë. Që nga fjala, Pashkë, kalimi nga vdekja në jetë. Dhe ti na ktheve fatin e jetës o Perëndi që për gjithë është i njëjtë, është vdekje në fe, por në Krishtin, në sakrificën e gjakut të Tij, në ringjalljen e Tij, ne kemi shpresën e jetës përjetshme o Zot. Prandaj na ndihmo ndërsa e hapim fjalën tënde, hapim këtë dokument, mira vjeçar, një jetëshkrim original, i ruajtur me kujdes,
i shkruajtën me gjak, në fakt. Sepse ata që shkruajtën pjesa më e madhe e dhanë jetën për këto fjalë që shkruajtën, siç do të shohim edhe sot. Që na ndihmon të besojmë vërtetës operandi, largo dyshimet, dhe na ndihmon që ndërsa dalim prej këtu, fokusi dhe shpresa jonë të jetë varri bosh, dhe ta jetojmë të jetë duke ditur që vlerën më të madhe ka përjetësia. E t'jemi bekim për njëri tjetrin, t'jemi bekim për botën e humbur që t'njohin Krishtin. Beku ata që kanë brenga, kanë situata shëndetësore, kanë probleme ekonomike, familjare o zot, lutem ndihmoni t'i zgjidhin sipas parimeve të fjalës tënde. Mos gjojnë gjithkohon çfarë thot televizori, çfarë thon mediat, rrjetet sociale, çfarë thot mendja jonë, por vim te Bibla se në fund fare rruga e drejtë sipas Biblës patjetër do sjellë paqen, shpirt, bekime edhe në përjetësi. Lutem o Zot bekoje vazhdimin e takimit në emër të Krishtit, lutem. Amen. Vazhdojmë me këngën tjetër, kënga me numrin 25. Kënga me numrin 25. Do të vinë djemt me koshat. Edhe i kërkojmë vllaçimit që të lutet për ne. Le të lutemi. Zinjë Zot, falënderoj për këtë ditë, falënderoj për Zot për mëshirën që na ka dhënë para së kish. Ju të mëzoj të kosha ferta, të bjerë të do të japim. Jesu lutet. Amen. Thank you.
Kënga tjetër, kënga me numërin 24. Ai më shëron 24. Ndërsa kënduam këtë këngë, jo përshkruam pak edhe jetën tonë njerëzore, nëse dini nga Biblia dhe nga jeta, shumë njerëz e ndoqën Jezusin që se mbani mend për të shëruar, apo jo. Dhe ne këtu, disa nga ne jemi të smur, unë besoj çdo njeri ka probleme shëndetësore, dikush më shumë, dikush më pak, të gjithë kërkojmë shërim, por edhe njerë Krishti thot a jerdi për të shëruar atë që nuk na shkon fillimisht mendja. Dhe prandaj jemi këtu, për të ndarë diçka frumërore, kemi thënë. Krishti foli për gjëra frumërore. Di pse? Se gjërat fizike ne i kemi instinktivisht, apo jo? Gjërat fizike i kërkojmë, punën do e kërkojmë, ushqimin do e kërkojmë, veshjen do e kërkojmë, tha Krishti, dhe sigurisht janë shumë të rëndësishme. Por po humbëm. Pse i bëjmë gjitha këto? Po humbëm shpirtin dhe kënga, di për çfarë flet më shumë? Që ne kemi nevojë të shërohemi shpirt të Krishtit. Dhe jeta na tregon, prandaj them, Bibla ne do kalojmë breza, do kalojmë. Ne jemi këtu përkohësisht, Biblia qëndron. Biblia mbetet. Parimet e Biblës janë të pa kundërshtueshme, do ndodhin, sepse është Perëndia që ka krijuar jetën. Ai e di nga vim, folëm me trinë këto dy javë, tre pyetje do të më dha.
A i kemi ne tre pyetjet më të mëdha? Do sa kemi ça do ham nesër, a do ka punën e mirë pas nesër, a do bëhem më mirë nesër, dhe këto janë gjitha pyetje, por pyetjet e mëdha janë nga erdhëm, pse jemi këtu dhe ku do shkojmë? Dhe dikush tha që dita më e rëndësishme e jetës time, dikush ishte? Jo dita kur u martova, jo dita kur fitova shumë para, por tha ishte dita kur kuptova pse jam këtu. Sepse këtë humbim ne. Ne harrojmë dhe nuk kuptojmë për çfarë jemi këtu. Dhe pastaj na merr ajo, e ke parasysh? Na merr gjithë ajo rrjedha si gjithë bota, ai jemi këtu dhe jetojmë vetëm për këtë jetë. Fjala Perëndis nuk thot kështu. Fjala Perëndis thot që njeriu, ti dhe unë, u krijuam si një shpirt i gjallë. Nuk jemi vetëm me trup, kemi dhe frymën. Dhe prandaj shërimi, kur themi shërimi, buka, puna, nuk janë vetëm fizike. Janë edhe frymërore. Krishti tha prap, njeriu nuk rron vetëm me bukë, pse? Sepse ai e dinte që njerëzit do luftojnë për bukën, erdhën ushqyen nga ai, por ka nevojë për çdo fjalë që del nga goja e Perëndis. Kjo është e vërteta. Dhe po nuk du ngop shpirti, kemi thënë, unë jam goxha i ri, me gjithë se krasime ca të rinjë, po plakem dhe unë, por po kuptoj gjithmonë më shumë që shpirti që nga gjëja që ne lëmë pas dore. Shpirti është ai që nuk ngopet kur, kujtojnë fjallë të dikurshve të pastorit partë kishës tonë, misionari që erdi, thoshte, gjo, që ta kuptosh frymën, thoshte, ka diçka blënda njeriut, ke parasysh në shpirti tonë ose në zemrën tonë, që nuk e mbush dot asgjë. Kjo është fryma. Emocionet, ndjenja, trupi, gjithmonë ne duam gjëra, ashtu? Kemi një shtëpi, duam një më të mirë. Kemi për të ngrënë, duam më shumë. Kemi celular, duam një të fundit. Nuk do ngopen e kur, sepse ka diçka këtu, thosht ai, që e mbush vetëm perë ndija. Fryma e shenjtë. Dhe mu thua, që a thot kjo në fillim? Dhe sinqerisht për shumë vite nuk e kuptoja. Por që nga diçka që kur ti njeh Krishtin, kur ti njeh të vërtetën, nga erdhe, pse je këtu, apo jo? Dhe ku do shkosh, ti gjen paqen, këtu gjendet paqja. Vjen keq ta them, thash dhe njerë, unë jam vetë si gjithë ne, luftojmë, kemi një jetë, vërtojmë për fëmijët tanë, po paqja nuk vjen vetëm nga puna dhe gjërat që ne do sigurojmë. Paqja vjen vetëm kur njohim të vërtetën, që ne jemi të dështuar në këtë jetë të fund, Perëndia na dha një dorë, dërgoj Krishtin, paguante për ne, dhe kush e pranon atë, si që tha Nikodemit, ai rilin në shfrymë. Dhe kur ti plotësuesh të ajo, që tamë, ka pjesa bosh, në Krishtin, s'ka gjë që ta merë atë. Në botë do kemi mundime, në punë, në shëndet, po unë e munda botën, paqen, po ju lë, ta Krishtin. Dhe me që jemi këri një gjave, kjo është shpresa më madhe. Ky është inkurajimi, ose dhe kisha jonë, që quhet e kam përmendur shumë herë, kisha baptiste, do të thotë pakëzore, sepse pakëzimi është një doktrinë shumë e rëndësishme, që bën dallimin nga gjithë ose shumica e feve. Nuk është vetëm pakëzohemi për shpëtimin, ne pakëzohemi pasi pranojmë Krishtin dhe e tregojmë si besimtar që e ndjekim atë. Dhe titulli tjetër është shpresa e re. Që kur hym këtu, e di që nuk mendojmë gjithmonë, unë jam vetë këtu shumicën e kohës dhe nuk e mendoj, por kur themi shpresa e re, kush është shpresa jonë e re? Dhe fatkeqësisht ndonjëherë mbetemi në verbërim njerëzore, mendojmë vetëm dhe njerë që kemi thënë puna, arritjet, shoqëria dhe arrojmë dhe njerë, shpresa e re është jeta e përjetëshme. Dhe jo vetëm jeta e përjetëshme, po një jetë ndryshe, si që po flasim një jetë e ringjallur, kur ti një Krishtin, fillon ndryshojnë shpresat, ndryshojnë prioritetet. Fokusi bëhet mirënjohja ndaj Perëndis, sepse themi pse nuk janë njerëzit mirënjohës, i keni parë fëmijët ndonjëherë në triturit si jemi mirënjohës. Që kur nuk mësojmë të jemi mirënjohës ndaj Zotit që na ka krijuar, pse duhet të jemi mirënjohës ndaj njëri tjetrit? Ai na dha gjithçka dhe ne nuk jemi. Dhe prandaj fillon adhurimi dhe dashuria ta Krishtit me Perëndin, dhe kur mësojmë nga ai, që sa interesante, kur mësojmë ç'na ka dhënë, edhe ne fillojmë të jemi mirënjohës dhe kuptojmë ç'a japim dhe ç'a na ka dhënë njëri tjetri. Se në fund fare kush është qëllimi i jetës? Dashuria. Zoti na krijoi që ne të kemi zgjedhje të lirë, të duam dhe të jemi të shëruar në shpirt. Kush na smur, gjëja më e madhe që na smur shpirtin është mëkati. Është egoizmi, është lufta dhe vuajtjet për shkak të egos tonë njerëzore. Tani kur vim tek ringjallja, unë kam kultu tani se është dhe periudha. Prandaj them, çdo ditë kisha mblidhet dhe mbeti që kishën e hershme para 2000 vjetësh sepse
Krishti u ri gjallë, i tha, ata mbileshin dhe ditë tjera, takoheshin, disa nga ne takohen, kemi takime ndryshme, por dita e diel mbeti si një ditë inkurajimi për ata. Sepse nga trishtim, që dham, nga vuajtje, nga përshmim, pan liderin themi të tyre, imaginohem, ne kemi zjedhe tani, gjithë bota ka qef lider, në familje duhet jetë një lider, është mirë që drejtoj, ndimoj, por qofse lideri sulmohet, qofse lideri vritet, gjithë kauza, sidomos ata që ndjekin atë, pothuaj se berberisht, bia, apo jo, shkatron gjithë, të merohen, por ringjallja e Krishtit, prandaj them, është ajo që ndryshoj katër ciprisht jetët e dishepujve. Dhe për mua kjo është një nga provat për jetën time, nuk e di për ju, është një nga provat më të forta të ringjalljes, sepse kemi të bëjmë me njerëz si ne, me mish, me gjak, kishin frikë, apo jo, njerëz që pan të kryqëzohet Krishtin, njerëz që thamë që e mohuan, dhe kur e pan të ringjallur, shpreha e famshme që thamë këto dy javë, që unë e lexova diku mbas Elini, nuk shkroi djave e re ringjalljen si i donte qefi atyre. Sa ta dhanë jetën, ta shojmë më vonë, por ishte ringjallja aq e fuqishme, sa që i bëri ata të shkruajnë të vërë, jetën, sigurisht të nxitur nga, nga fryma e shenjtë. Dhe kur vim për të besuar tani, se ne jemi kish sot, edhe sot është dita ku të gjithë mund të inkurajohemi, jemi bashkë, po gjejmë nga Bibla, po sa dalim prej këtu, fillojmë me njerë dyshimet, apo jo, mënyra si jetojmë. Dhe ne njerëzit jemi të mbushur me dyshime, vjen për shkak të skepticizmit që është kudo, pse dyshojmë edhe ke Perëndia? Sepse ne jetojmë njëri tjetrin, ndonjëherë jemi skeptik ndaj vllajt, ndaj motrës, ndaj burrit, ndaj gruas, që në familje, ndaj të afërmit. Pse? Sepse na e hedhin ndonjëherë ose na duket dhe ndonjëherë ja hedhim ne. Dhe duke u rritur kështu jemi gjithkohon skeptik, apo jo? Dhe me Zotin fillojmë, ore, o Zoti apo s'është? A ka thënë të vërtetë? Sepse fillojmë e mendojmë fjalën e Perëndisë siç mendojmë jetën tona me njëri tjetër, sa mësojmë nga jeta e përditshme. Sa më shumë dyshuhet, sidomos në vende si Shqipëria, ku përveç probleme familjare që kemi gjithë, në fise në gjithë, probleme shoqërore me komshit, jo këtë ma odhë, jo si që a i, probleme me qeveritë, me pushtetet e në opozitën, premtime pa fund, mashtrime gjithë, si që jemi dhe ne, që bie, dhe normal, ne si njerëz bëhemi shumë skeptik, dhe bëhemi skeptik dhe ndaj Perëndisë. Dhe vini rrë që a i thotë Krishti, kur u ringjall, te Marku kapitulli 16, vargjet 14 dhe 15, prandaj them, këto lidhen gjitha me fjalën e Perëndisë. I thotë, në fund ju shfaq të 11-ve, kur ishin në tryez, dhe i qortoi për çfarë? Për mosbesimin e tyre dhe për ngurtësinë e zemrës. Kur zemra bëhet shumë e zgjuar, a ke parasysh bëhet unë di më mirë. Ky ma herë, a is ma herë, sot edhe të bësh mirë ndo njerë, si do mos nga ka ndodhur dhe në kishë me njerës, pse në ndimon x-i për shumë, këpër zysh? Kanë dyshime edhe kur bekon dikë, sepse njerëzit janë dyshues dhe kur jetë diçka, a ndodhë shumë ndo njerë, pse ma dha, kërkon dhe i gjënë nga unë. Dhe Jezus i thot, ju nuk besuat dhe ju ngurtësoni zemrë. Zemra e disi ngurtësohet, kur bëhet egoiste, kur mendon vetëm për vete, të ruaj veten dhe këta ngurtësuan, dhe i thot, sepse nuk u kishin besuar atyre që e kishin parë të ri gjallur, dhe u tha atyre shkoni në mbar botën dhe i predikoni ungjillin çdo krijese. Sa interesant. Ku gratë, se pam jam në kaluar, ku gratë shkuan ke vari, edhe ato u tronditën, morën lajmin e mirë dhe folën për varin bosh. Tham gjithë liderat në botë, gjithë njerëzit kanë një varë, Krishtin, ka ende sot njerëz që kërkojnë ta gjejnë trupin, ta vërtetojnë, por nuk do të gjendet, sepse vari i tij është bosh, vari i tij ndroi historinë, ndroi epokën komplet. Dhe gjithashtu është një rast që kishin fëmijët sot në mësim, shumë interesant. E kam thënë shpesh, Thomai ka një titull, Thomai dyshuesi, e parasysh, po çfarë tham, vetëm Thomai dyshoi. Të gjithë dyshuan, po ky e bëri çik më dukshme. Ky tha, po nuk pash shenjat e duarve, apo jo, dhe brinjës si e shkuan, unë nuk besoj. Dhe dikush fa ka thënë që besimi me të parë është niveli më i ullët i besimit. Ke pra zështë tjemi familje tani, do besojmë vetëm duke ruajtur. Ku shkoj ky, ku shkoj fëmija, ku shkoj burri, ku shkoj grua, në shoqëri, mos po ma hedh ky shoku, është besimi më i ullët, më i varfri, është ta ruaj ta shoh
A si do njerë jetë atë bëndë kështua, se tham, nga i kërish nga më kate tona. Por, që i tha Krishtë Tomaj, ti ke parë dhe besove. Luma ishë nuk ka parë dhe ka besuar. Dhe i thotë të Gjoni 20:25, dishepujt e tjerë pra i thanë, kemi parë Zotin. Sepse që thamë pak më lartë, ju shfaq 11, Tomaj nuk ishte në atë moment. Dhe a ju tha atyre, po nuk pash në duart e ti shenjën e gozhdave, dhe po nuk vura gishtin tim të shenja e gozhdave, dhe po nuk vura dorën time në brinjën e ti, unë nuk do besoj. Tomaj si që aske kryqit, apo jo, sepse u tremë, Tomaj ishte larguar me gjithë dishepujt e tjerë, dhe tani që Krishti u shfaq, kjo është e tjetër prove besimit tonë, a i thot se po nuk e pash pra, nuk e besoj. Dhe kur e pa, Biblia thot, Tomaj tha, fjarët e famshme, qëfar dha? Qa dha Tomaj? Qa dha më për Krishtin, se mbani mund? Zoti im dhe Perëndia im. Dhe aty tha Krishti, ti më pe dhe besove. Dhe kjo është historia paka shumë me njerëzimit, dyshimi ka të bëjmë atë që shojmë ne dhe mendojmë ne. Dyshimi. Që ta, ne jetëm gjithkohon, shëgjëri më e shkatruar që po bëhë, gjithkohon me dyshime, me skepticizm, sepse ka të bëjmë atë që shojmë ne. Ndërsa besimi, dimë të ka të bëjmë. Atë që shikon, perë, dhja. Në njerë fëmija me prindit. Fëmija nuk e shë, thotë unë duat luaj tani, apo jo, duat a qokolada, duat sho televizor. Prindit shë më shumë, apo jo, dhe thotë, ore, po ti duhet mësosh, sepse unë e di që ti, o mësove, do jetë është diçka, do marrës ose një profesion, si ti të qoftë. Shku se me Perëndit, ne na duket si vërë shemira a që shojmë ne, por Perëndia thotë në Bibël, unë e di që është me mira, dhe besimi ka të bëjmë atë që shikon, perë, të ndia. Tani të pyës, i kishtë e thënë, Jezus i dishepujve, kur ishte me ta, 3 vjetë që ndrojme ta, a i kishtë e thënë që a i të trinjallit? Ja. Kujdese dhe vej notë. Te Mateu 16:21, Mateu 16:21, mi që doli një trime që e tha, se tre që e kun duket jo me ndoj prapë, si ajo. Edhe unë këshu me ndërti. Mateu 16:21, thot, që atër Jezusi filloj të tregoj dishepujve të vetë, kur ishte me ta, se i duhet të shkonte në Jeruzalem, i duhet, pse i duhet? Kush do shkonte vetë të vuajtja e ti? Do shkonte njëri. Po e dinte se që duhet bënde për të larë mëkatet tona. Ishte i vetmi që mund të sakrifikonte. Dhe thot, i duhet shkonte në Jeruzalem dhe të vuante shumë nga pleqt, pra ishte nga ta drejtuesit fetarë, edhe të shtetit, se ishte shtet fetar, nga kryepriftërin, kemi thënë, që jemi edhe mësim, dhe nga skribët, që shkruan një fjalë e Zotit, imagjino, dhe se do të vriti dhe se do të ringjalli të tretën ditë. Jezus ja kështë të thënë. Edhe kur i thanë që ofse mba një mëndë, Jezus kush do jetë i pari në mbretrinë tënde? A i thoshtë nuk ka marrë në mbretrinë e Perëndisë, ti akoma e ke mëndjen kush është i pari, kush është i dyti. Pra është natyra jonë njerëzore. Dhe një varë tjetër, të Mateu 12, me që jemi aty, vargje 38-20, ke vargë 39 për njësi, por a i duke përgjigjur u tha atyre, një brezin brapsht dhe kur është shkeles, kërkon shenjë. Por shenjë nuk do t'i jepet përveç shenjën se profetit Jona në 10 vjetër, sepse ashtu si Jona ishte 3 ditë e 3 netë në barkun e peshkut madhë, kështu biri njeriut do t'i jetë 3 ditë e 3 netë në zemër të thokës. Dhe i do të rinjalli. Tani këta i gjonin, si i gjonin ta? Si që vija unë dikur në kishë 1 vit, 2 vjetë, disa nga ne mund t'jenë ku vazhdojnë vijnë gjonin, por nuk e besojnë, nuk e kuptojnë, që Krishti dhe a jetën dhe u rinjallë për në dhëmë me shpresën e ri rinjallës. Kjo është shpresa jonë. Dhe, kur jemi tek, gjitha këtë, se kisha dhe 2 pame për ilustrim, se këte pame jam në kaluar pra dhe vari bosh është shpresa, dhe këtë janë fjallit e famshme, që njësën shkrimin e dhjatës të re, a i u rinjallë. Dhe kur vim tek vari bosh, atëm kemi dyshimet e dishepujve. Tani këta janë dyshimet tona. Nuk e di, kemi parë ndonjëherë jetën, se ndonjëherë kemi shumë të përcaktuar, kemi parë do bëj këtë, do bëj atë. Po ka momente që jemi si muktir. Ka momente që s'dim çfarë rrugë do kalojmë. Kush është e vërteta, kush është e drejta?
Dhe ka momente që bombardohemi, si sot, dikush thot këtë, televizionit thot atë, për i thoja këtyre trimve, po flisja pak për influencën që marrim. Tash më thoni një program sot, mund t'jep edhe u përgjigje, nga ato mediat që njihen, apo edhe nga qa shikonin celular, që flet për familjen. Më thoni një gjë që flet si të ndërtosh familjen, si ti jesh bekim, se në fund fare familja është qeliza e shoqërisë. Po çfarë është gjithë ditën? Gjithë ditën e ditës vetëm programe që vetëm të shturin. Tani sigurisht se cili zgjat vet, por e di çfarë thot Bibla? Besimi vjen nga dëgjimi. Dëgjimi nga vjen? Jo, kujdes, nga Perëndia vjen Bibël. Por dëgjimi vjen atje ku rrim dhe shohim gjithë ditën. Besimi vjen nga dëgjimi dhe se çdo njeri këtë botë ka një besim diku. Besimi vjen nga dëgjimi, dëgjimi vjen ku e merr ti dëgjimin. Dhe nuk po them tani do mbyllim televizorat, un kam vetë televizor, kam vetë celular, kam vetë rrjetet sociale dhe mund të dim si ti përdorin, janë shumë të mira apo ti përdorim si që duhet, por po ndihem gjithë ditën dhe shohim emisione që vetëm do sjellin shturje, vjen keq po secili do vuaj pasojat. Nuk jam unë ai më i moralshëm, ta dini, se nuk po flas në këtë emër. Po them, Zoti thot, me çfarë e mbushim kokën gjithë ditën? Çfarë shohim gjithë ditën? Prandaj bota ku Bibla ka qenë më e përhapur, bota perëndimore, duke dhënë vetëm këto gjëra gjithë ditën e ditës në shkolla, në televizore, i gjoni shturit që bëhen dhe po vinë vetë kuave shavash, dhe do jetë çdo gjë jo e perëndishme. Sepse njeriu jeton vetëm për këtë shpresën këtu pastaj. Çfarë kam, si kënaqem unë këtu dhe harron që ka një përjetësi. Dhe vjen dita ku vjen fundi dhe themi çfarë bëm këtë jetë? Trishtim, humbje, çfarë vlere ka jeta? Dhe predikusi nuk thot kot, në fund fare, kur jetojmë për jetën tonë, gjithçka është kotësie, kotësie. Sepse ti do largohesh prej këtij. Por pikërisht këtu hyn vari poshta dhe kthimin besim tani, unë bi për gjej shpres, kur shoh personajet, e kam thënë shpesh, nuk janë personaje supereroj. Ke parasysh? Nuk janë supereroj. Janë më të fortët, janë gjithmonë të fuqishëm, shlirojnë, janë njerëz si ne. Njerëz sa po lexuam sa vargje, çfarë tha me dy shime. Njerëz që braktisën mikun më të ngushtë, atë që po shkonte në kryq për ata. Ai Krishti po shkonte për ata dhe ata ikën. Krishti tha do ringjallem, ata ishin ende skeptik apo jo? Dyshues, nuk besuan. Dhe çfarë i ngriti ata tani? Sepse po këta, e di pse them, po këta shkruan këtë pasaj. Si mendoni ju të ishit, prandaj ta vëmë mirë veten në këmbët e dishepujve. Të ishim ne, apo jo, si dishepujt Krishtit, kryzohet Krishtit, ikim nga frika, trembemi, si mund të vish ti, duke ditur çfarë të gjen, vish shkruash hapur dhe të predikosh fjalën e Zotit hapur. Po nuk e pe varrin, po nuk e pe varrin bosh. Dhe ata ishin dëshmitar, prandaj them, ata ishin dëshmitar okular të varrit, bosh. Pam pak për ushtarët javën e kaluar, po e them si histori, e izoluan varrin sepse kishin frikë mos e marrin natën. E vun me roje dhe kur Krishti u ringjall tek Mateu 28 vargjet 11-15 thuhet ndërsa ata po shkonin, pra ishin ushtarët, ja që disa nga rojet arritën në qytet dhe njoftuan kryepritorin për të gjitha ato që kishin ndodhur, për trupin e Krishtit që s'po i gjenin. Dhe këta u mbledhën me pleqt dhe bën këshill e vendosën t'u japin ushtarëve mjaft monedhë dhe argjendi, duke u thënë atyre, dishepujt e tij erdhën natën dhe e vodhën, ndërsa ne po flinim. Dhe në qovë se kjo i shkon në vesh qeveritarit, ne do t'a bindim dhe do t'bëjmë që ju të mos kini shqetësime, sepse ushtarët rezikonin, dënim e vdekje ushtarët roman. Dhe ata i morën monedat e argjendit, dhe bën ashtu si i kishin mësuar, dhe kjo e thënë u përhap ndër judejnë deri ditën e sotme. Dhe gjithmonë është pyetja, po si ku ta kishin vjedhur dishepujt, dhe thamë, që interes kishin dishepujt ta vjedhin, kur ata rezikonin? Jetën. Dhe kur ata, do ja them fund çfarë thot historia, kur ata të gjithë e dhanë jetën fat. Si burrërohesh kollajti nga gjë që ke frikë, që e di që do vdesësh. Kta ishin dishepujt. Kta frikacak, kta dyshues si ne ndonjëherë,
këta që u trembën, por kur panë varin bosh, andaj them, kjo është presa çdo diele për ne. Vari, vari bosh. Sepse vim tu adhurojmë një Perëndi të gjallë, që erdhi na deshi, erdhi në trup që të paguan dhe borxhin e mishit ton, edhe u ringjall për na dhënë jetën e përjetshme. Kjo është presa e dielës. Kjo është presa e çdo ditën, fakt. Nëse ne jetojmë me varin bosh, dhe nuk është e lehtë, apo ta thuash, është një gjë duash varri bosh. Hajde smuru një herë, hajde shko pranë shtratit vdekjes. Po prandaj është shumë e thellë Bibla, është një besim për të imagjinatës tonë, nuk vjen dot nga fuqia jonë. Vjen duke e dorëzuar veten dhe vullnetin e Perëndis, duke qëndruar në fjalën e Zotit, duke kuptuar që këta ishin dishepuj, frikacak, të dobët, dyshuesin e, por që pan varrin bosh. Nuk ja ishte një rikë të pami atyre. E parasysh, tani, a jemi skeptik? Po, pse jemi? Se të vit dikush na thot, jo, vari ishte bosh atje, direkt, gjithë do qeshtë, ma bëjo, qa thuhëm, vari bosh. Vetëm mos e kam vjetë, i kanë marrë nazat, gjërat, si shbë njerëzi. Por, a i që vjen ashtu mund vi nga qefi, mund vi për të dukur, apo jo, mund vi për të reguar, i kam parë diçka, kurse këta që tham, këta rezikonin jetën e tyre. Ta nuk ishin superherojnë, pra, e kuptojnë balancën. Ta ishin frikacak, ta ishin njerëz dyshues. Kur pa varin bosh, ndryshoi totalisht jeta e tyre. Dhe prandaj thash, hajde thuaj këtyre tani, o Mateu, se Mateu çfarë ishte Mateu? Kush e mami? Ta grambletës. Ishte njëri që kishte lekë, ishte njëri që si shkeshim ato humoret që vazhdojnë sot, a punon njëri në dogan? Se do bëj lekë. Tani mos i gjykon gjithë doga njerëz, se ka dhe njerëz ndershëm që punojnë, mundohen, se ka dhe pastor copë, ka dhe besimtarë që s'dje qa bëjnë, pra nuk e kam ke thjesht vetëm ke profesionin. Po këta kishë një emër që ishte si që gjykojnë në sot, sepse bashkëpunon dhe me Romën, i merte taksa Viktorit, apo jo, dhe i merte i qikon shumë, e që dojtë bënd e i? A i bashkëpunon dhe me perandorin e kohës, dhe ata qonin krysh, vrisin po mos paguhe. Dhe si ka mundësi ky Mateu, prandaj them që janë manice, ndryshoi jetë, e la punën për të ndjekur Krishtin, pati skepticizmin, dyshimet e veta, por kur pa varrin bosh ata, nuk ishte, kemi atë shprehje, nuk ka burr nëna që ja ishte këtë aty, nuk ja ishte njëri këtë aty. Po s'ka, pra nuk ja ishte njëri dot, sepse e pa. Dhe prova që thamë, e thamë, ishte njëri që la parate shumë të përdjekur Krishtin, ishte njëri që u friksua, e la Krishtin krysh, i ku kur arrestuan, nuk shkojnë gjyqë bërtiste, o shi pa fashëm, qoni dhe mua, u tremë se ishte njëri, por vali bosh, i ndryshoj, jetë, prandaj temë, prandaj ka dhëmë Perëndia Pashkën, vali bosh, që ne të shojmë e shpres, mos dalim që këtu dhe njerë, që jemi vetëm për këtë jetë, prandaj do hanjën, andaj do sulmojnë njëri tjetërin, andaj zdo jemi kur të gëzuar, sepse mendojnë vetëm për ndërtesën këtu. Kurse kur mendojnë për varin bosh, që a thua? Zbëri Perëndia për mua, vdishën krysh, u ringjall, çfarë dashurie të regoj dhe kur ti beson realisht, andaj duhet kontrollojmë zemrën, ti jep një shembull tjetër. Si e më ti më i keqi, më i urryeri, më egoisti, e kuptoj? Do bëjmë gabime, po ndryshon totalisht vizioni për jetën, se s'kufton më për gjërat këtu. Lufton si ti është bekim edhe për një varë, bosh. Dhe nuk të lexoj vargjet për efekt kohë, po te Luka 24:8, kur e pan Krishtin, Biblia di se thot, ata u gëzuan me gëzim madh sepse u kujtuan çfarë i kishte thënë ai, siç e lexuan vargjet që unë do të ri gjallë. Kjo i dha shpresë atyre, kur e takuan Krishtin. Gjithashtu te Mateu 28:8, me që jemi, thot, dhe ato u larguan me shpirt lavdari, me frikë dhe me gëzim të madh, dhe rendën ta çojnë lajmin te dishepujt e tij. Fillim gratë u tronditën dhe gratë, po kur e morën veten, apo jo, i besuan fjalëve që Krishti i kishte thënë, dhe e çuan lajmin. Tek një Korintas vi shkruan Pali, Korintasit janë, ishin një, kemi thënë, një qytet shumë i pasur, dhe qytetet pasura ka dhe shumë çfarë, fatkesisht, ka dhe shumë perversitete. Gjithaj lek diku të investohet njeriu, po nuk diti balancën, që kemi të legu është shumë i mirë, mund të apërdorësh, është një mjet i shkëllqyër, po s'di dite balancën, legu do të tërë boj si që tërgojë njerëzi që janë larkë Perëndisë.
Dhe që i thot Pali Korintasve, që i thot me zi e njohët Krishtin, me zi arritët kuptonit që i vdish për ne u varros dhe u rinjallë. I latë për ndit pagane, Zeusin, Athinan, që e në to. Këpër asë është, ju me zi arritët të gjenit vërtetën. Si tani e unë i rinjallë? Si mund t'jesht një njeri, një fmi, një gjysh, të t'u ashtë, se dim ku të shkojmë. Sigurisht që kemi dyshime tona. Po Krishti erdhi që ne të qëndrojmë në të vërtetën, duke ushqyer me fjalën e Zotit, besimi do na vinë nga dëgjimi. Dhe duke e lejuar frymën e Perëndis, vetë jeta jonë do sjellë një ndryshim. Dhe siç ai thot Pali Korintasve, te 1 Korintasve 15 vargjet 16 dhe 17, sepse në qoftë se i shkruan atyre të vdekurit nuk ringjallen, as Krishti nuk është ringjallur. Për çfarë jemi këtu për Pashkën? Këtë po e thot, për çfarë i festojmë Pashkën? U ringjall Krishti, çfarë? Që ose Krishti nuk u ringjall, apo jo, që na japi ne shpresë, jemi kot këtu, bëjmë një fest, ajtë se ka fest sot. E kuptojmë të apo jo? A i u ringjall që na japi ne shpresën e jetës së përjetshme. Dhe vargu 17, por në qovë se Krishti nuk është ringjallur, ja po e thot, i kot është besimi juaj. Kot besojmë, kot vim, hargjëm kohën kot. Ajtë ne bëjmë diçka atje, shpërzojmë do 70-80 vjetë, them 90, se ca janë ke 70-80, do thonë na na shkurtove dhe qëmë. Po, 90 i qenë, sa do t'jabi Zotin, ne t'i bëjmë dhe këto vite, i kotë është besimi juaj, nëse Krishti nuk u ringjallë. Ju jeni ende në mëkatet tuaja. Pse e thotë këtë, sepse mëkati të sjellë vdekjen, si që do vitë. Por Krishti paguaj. Dhe vargu 19, në qoftë se shpresojmë në Krishtin vetëm në këtë jetë, prapa ajo që e tham janë e kaluar, se këtyre ja thot Korintasve këtu, atyre ne jemi më të mirët e të gjithë njerëzve. E kam thënë dhe e tjera, nëse jemi këtu për Krishtin vetëm që qa do marim këtë jetë, është mirim, thëmë. Si të kesh shumë si pak, si ta predikusi dhe jetë atë regonë, sa ta dy në kryqë. Që në cika sa kishin, ata të dy erdi minuta e fundit e jetës. Filoj për jetësia. Dhe vari bosh është shpresa jonë. Ani, së dyti që a i këthe unë besim ata, tre gjëra kemi, ja? Pra e para është pan varin bosh. Dëshmitar okular, ndryshua njetën vëtëm se panat varin bosh. Dhe e dyta është takuan, me takuan Jezusin. Takimi me Jezusin, tek Luka 24, kemi disa momente për gjëzuar, tu Luka 24, janë varë gjithë 29 dhe 30, thonë, ishin dy dishepuj që po esin në rrugën për në Emaus, kush e di historin, kush nuk e di s'ka gjithë, Biblia thot që këta po esin dhe ishin të trishtuar, sa këshin arë nga Jeruzalemi, këshin parë Krishtin e kryzuar, ke prazë shkurë ndodhë një vdekje, e një të afrëmi dhe keni përjetuar gjithë, këthe e shëshki i trishtuar, të mërzitur, umbyll, në arrofë që e ndodhë që në 3 vjetë Krishtin, apo jo, dha jetë. Dhe kur Jezusi u shfaq këtyre, sepse Jezusi qëndroi në tokë, thot Biblia, 40 ditë pas ringjalljes, i thot tek vargjet 29 dhe 30, por ata e detyruar duke i thënë, rrime ne sepse po ngryset dhe dita po mbaron. Dhe ai hyri që të rrinte me ta, dhe ndodhi që kur ishte në tryezë me ta, mori bukën e bekoi dhe si e theu andau atyre, por atyre ju qenë sytë dhe njohën dhe pastaj ai u zhduk prej tyra. Ai u shfaq për pak kohë, tu ka një bisedë më gjatë, unë i rash pak shkurt për efekt kohe, nuk është se ju shfaq shumë ndodhi gjë magjike i ku. Ai foli me ata, i takoi, tha pse jeni të trishtuar. Ata i thanë, nuk e di historinë e Zotit ton. Ai u shfaq dhe tha un jam Krishti. Dhe qëndroi me ta. Dhe kjo i dha atyre një prap një ndryshim në qëllimin e jetës tyre. Ju shfaq 11 dishepujve, ku Biblia thotë hëngri peshk dhe mjalt me ta, te Luka 24, po këtu ku jemi, dhe ju shfaq Thomajt dhe 11 dishepujve prapë, si që lexuam, dhe te 2 Pietri 3:18 tani, që da lidhim pak me ne, pëse është rëndësishëm takimi me Krishtin. Një thamë është vari bosh, e dyta është e takuan atë. Te 2 Pietri 3:18 thotë, por rrituni në hirin dhe në njojen vinire. Qa të rritemi? Ne rritemi zdoj gjë, qa nuk shojnë, a i do të rrituni në hirin, dashurin, mëshirën, faljen, dhënjen, e Zotit dhe shpëtimtari ton, Jezu Krisht, ati që o të lavdia, tani dhe për jetë. Amen.
Të gjithë dishepujt, Biblia thotë, jep një sër rastësh, kur dishepujt takuan Krishtin e ringjallur, kaluan kohë, e takuan Krishtin. Tani, ne ku e takojmë Krishtin? Ne e takojmë nga fjala e Perëndisë, dhe nga ndryshimi që ai bën në jetën tonë. Sa më lart Biblës dhe më shumë teorive që dëgjojmë në botë, që shohim në televizor, ndoshta edhe për fen, po si ndruam ke kjo, nuk do njohim vërtet kush ishte Krishti. Ne Krishtin e takojmë këtu. Ku e takon Krishtin? Si sille, kemi thënë. Çfarë bënte? Çfarë shembull jepte? Sa sakrifikonte? Sa që biri i Perëndisë shkoi në kryq për ne. Nëse ne e takojmë Krishtin çdo ditë, jo gjithë ditën televizorin, e them shpesh, nuk jam armik i televizorit, s'kam qenë kurrë, por gjithmonë më shumë po rritem dhe po shoh, ne influencohemi gjithë ditën e ditës. Qa nga thonë ata? Dhe, a këti gjysore ose unë? Të do të kërë e për njësë. Këti gjysore, një orë, 7 minuta, ndalosh, lexosh Biblën, lexosh historitë e Krishtit. Të reflektosh, jo vetëm lexojmë. O dhe të kuptosh që ndodhë, si jam unë për balë kësajtë vërtetë. Sepse, sa më shumë lexojmë për jetën e Krishtit, aq më shumë, si shtot 2 Pjetri 3:18, ne rritemi në hirin dhe në njohjen e ti. Në njohje në rrugëve të ti. Dhe kush ishte qëllimi kryesor i Arjes Krishtit? Falja e mëkatit. Qa thot pali? Më rëndësishmja është dashuria. Nuk erdhi vetëm për të falur mëkatit, erdhi sepse na deshi. Prandaj e bëri gjithë që bëri për ne. Erdhi që të kishte bashkësi me dishepujt. Dhe ne, a kemi bashkësi me Krishtin? A ishë miku më mirë, thot Biblia, që shkoj deri në kryq për ne. Dhe fundit që lidhet fakt janë shkrimet e shenjta. Ne mund të dim nga historia, për Krishtin flet dhe historia, që qera fjala, por Bibël gjen vërtetën edhe njëherë pse erdhi Krishti, çfarë pagoi dhe si u ri ngjall. U ri ngjall për ne. Një gjë që desha të them, Bibla, kjo Bibël që kemi, është në përputhje plot me historinë, gjithë mbretërit që përmend, gjithë faraonët, gjithë personazhet, apo jo, janë të gjitha në histori, të gjithë vendet. Dhe prandaj ne kemi shpresë, sepse kemi një libër të vërtetë, një libër shkruar çfarë tham, shkruar me gjak në fakt. Dhe ku e dim ne këtë? Nga historia, e dini që historia që bëjmë shkolle kudo është shkruar diku, apo jo. Nga historia thuhet që Pietri, mbasi u ringjall Krishti, dakord? Mbasi çaj i bëri Krishti, tre herë i tha, a më do ti mua, sepse tre herë më hoj, Pietri për shkak se pa varin bosh, për shkak se u takua me Jezusin, dhe për shkak se Jezusi u tha, ora, ju thashmë fjallën tine, që do ringjallën, Pietri ndryshoj dhe historia thot, në Bibël mbyllet e Gjoni, të Libri Zbulesës, që Pietri për shkak besimit, për hapi ungjillin me dashuri, u kryqëzua në Romë, në kohën e Neronit, e dini perandorin e Neron. Pali, dhe këta janë gjithat frikshme, dhe thua, si ka mundësi? A është në trishtushme kërë gjëmë të? Por, pse e dha një jetën ata? Sepse, ishin të sigurt për jetësit. Ishin aj sigurt, sa që thanë, do e shkruajmë Biblën, no? Si pas përmëzimi Zotit, do e qëmë tek bota e humbur që ka nevoj për Krishtin, dhe ne s'ka gjë, ne le ta japim jetën. Pali u dënua në Rom, prapë nga Neroni, mendohet me prerje koke. Andrea është ai që përhapi krishtrimin, janë dishepujt ta, që përhapi krishtrimin në Rusi. Në Rusi, në fakt, e mbajnë në zonën e Rusi, se mbajnë si pari që qojë krishtrimin. Andrea, gjithashtu ka qenë në Turqi dhe Greqi, ku mendohet se në Greqi u martirizua dhe këtë. Të gjithë ta u martirizua, në? Kemi Thomaj, dyshusi, që ta Thomaj? Se në fund do bëjmë lidhjen, u trem, u fshe, pasaj ta po se pash se besoj, se qa jam unë. Dhe kur pranetem, të janë provat e varit posh, takimit me Jezusin, edhe shkrimeve që u përmbushën, atë që tha, dhe Thomaj dha jetën nga historia në Siri dhe Indi ka përhapur në gjilin, pra Biblën, dhe vran me ushtë, Thomaj. A i Thomaj dyshusi që themi ne. Ha? Dha jetën e, sepse e patë vërtetën. Filipi, tjetër, ka qenë në Kartagjenë, në Afrinë e Veriut,
Dhe gjithashtu nga historia në Azinë e Vogël, pra në zonën e Turqisë, këtej, ku mendohet se nga puna e tij, gjitha këto janë historia të shkruara, të dokumentuara, shpëtuar nga popullsitare gruaja e një prokonsulli dhe familjarët e saj, romak. Sa harrojmë këtu që Roma në atë kohë vrau Krishtin, Roma i vriste dhe këta, nuk i linte. Dhe për shkak se kjo u bë besimtare, dhe familja, gruaja e këtij prokonsulli, ai arrestoi, thuhet për Filipin dhe ekzekutoi atë. Gjithashtu për Mateun, kushtam. Ai doganieri, ai që i vitte njerëzit në atë kohë, ai që la gjithçka për Krishtin, ai që u trem pastaj, ai që dyshoi, kur pa provat, çfarë bëri? Shkoi në Persi dhe Etiopi, thot, ku mendohet se u martirizua në Etiopi. Gjithashtu Bartolomeu ka qenë në Indi, Armeni, Etiopi, Arabi Saudite, vdi si martir për Ungjillin dhe ky, duke predikuar, duke përhapur kishat. Sepse si mendoni, si erdhi besimi deri sot? Pikërisht erdhi nga apostullët, nga dishepujt, cilët përhapën fjalën e Zotit, faktikisht jo me luftë, ata u vranë, e përhapën me predikim, me dashuri dhe thanë, edhe sikur të humbim jetën tani ne kemi parë që kemi shpresën e jetës së përjetshme. Dhe lajmi i mirë, Ungjilli do thotë lajmi i mirë duhet çuar patjetër tek bota e humbur. Nuk e dini si kish dhe kisha jemi gjithë njerëz sa interes tregojnë për njerëzit që nuk e njohin Krishtin. Që këtu fillon ajo dyshimi ynë për përjetësinë. Nëse kuptojmë ç'na ka dhënë Krishti, ti ke fitoren e përjetshme dhe ti dhe unë duhet lutesh dhe t'jemi shembull për ata që nuk e njohin. Jakobi shkoi në Siri. Historiani Judeas i shekullit parë, kjo shumë i njohur, që merren shumë histori që jepen dhe shkolla, madje Josefusi, shkruan se e vran me gur si Stefani, që është e veprat e apostullëve, për shkak të predikimit. Simoni në Persi, ku martirizua pasi nuk ra përmbystullet para Perëndisë tyre të diellit. Matias është ai që zëvendësoi Judën, pra u vetvar Juda, erdhi dishepulli tjetër Matias. Thuhet nga tradita se predikoi në Siri me Andrean ku vendohet se e dogjë dhe Gjoni është i vetmi i cili nuk, nga historia patën, që nuk mendohet se u martirizua, por u internua, kemi thonë, në ishullin e Patmosit në Greqi dhe për i thoja sot të rëqunave që kanë nga Amerika, se arroba ti përshëndese, janë qunat mirë, të shirë. Gjithë mirë jemi, po, për shaka. Kemi nevoj për Krishtin, por i thashë ishulli atje, po flisim pak larg, nuk ishte si sot që shkon do hotele, do plazhe, do kushte, ishte i vetmuar, pa drita, ishte tek kulli. Ke parasysh ato filmat që humb dikush në një ishull. Nuk je më bukur atje, i vetmuar, haça duash, gjej ku duash. S'ka as drita, as njerëz. Dhe gjoni atje, Perëndia e përdori për të shkruar librin e zbulesës. Kishte një plan të fundit për gjonin. Mbylli atësh. A merr kuptim ai vargu i Krishtit? Dhe Gjoni 8.32, dje po komunikoja pak me Erionin edhe na doli ai vargu rënd. Mba më, qa thot Krishti tani? Dhe thuhet ja, gënjen Krishti, a është e vërtet kjo? Si qa thot e Gjoni 8.32? I thot dishepujve. Do t'a njini të vërtetën, dakord? Do t'a njini të vërtetën, dhe qa do t'bëj e vërteta? E vërteta do t'ju bëj të lirë. Kur ti, pse thash atë, kur ti njetë vërtetën, a ka ndonë jetën njerëzit për vërtetën apo jo? Ka ndonë jetën për atëdheun, ka ndonë jetën për familjen, kështu ishën dhe këta. Ta dha jetën për fjalën e përjetshme të Perëndisë, sepse lajmi i tyre do shpëton dhe njerëz dhe sot. Po e njohet vërtetën, që tha, je i lirë, nuk mund të kesh frikë se ti e di që farë ndodhi. Dhe kështu do të Krishti. Prandaj, nëse ne njohim vërtetën, nuk, ajo që them shpesh, nuk e bëjmë vetëm për se e thot kisha, nuk e bëjmë vetëm se e thot pastori, por e bëjmë sepse ti e njohën zemrën tënde Krishtin. Dhe s'ta merr njëri, e kupton? S'ta merr njëri vdekjen, varrosjen dhe ringjalljen. Por pyetja është, a e kemi qenë vërtetë? Kjo është pyetja e madhe për zemrën e secilit. Se po e ke njohur, ja ku janë apostullët. Ça tha? Nga frika cak, nga njerëz me dobësisinë, nga të trembur, nga e lanë vetëm mikun më të mirë që s'ka ngjuar një fjalë keqe, nga ai vetëm bekime, dhënje, inkurajim, dha dhe jetën, e lanë atje në krysh, edhe në gjyq, si u kthyen këta? Bëhet njeriu kaq i fortë, japi jetën.
Prandaj dhe njerë tëmë u këthyën se se panë vali dosh, u takuan me Krishtin, edhe i besuan pastaj shkrimeve të shenjta. Dhe këto janë edhe hapa tonë që të ringrihemi në besim. Prandaj qoftë kjo Pashkë, një Pashkë ku festojmë, por të festojmë në të vërtetën. Qoftë ke njohur Krishtin, ke marrë jetën e përjetshme, je i lirë, dhe do ta ndash me gëzim atë, siç bën dhe apostullit. Dhe ne jetojmë një epokë që askush nga ne s'po jep jetën paktën, por këta ishin gjithkohon në frikën e kryqëzimit, fikës, djegjes, gjuajtjeve me gura, dhe gjithë u martirizuan për të sjellë këtë të vërtetë, që mbetet dhe sot dhe do mbetet përjetësi. Kështu që besimi është personal, fundi, ftoj të ulim kokën, mbyllim sytë, lutemi. Zot, falenderoj o Perëndi. Falenderoj edhe njëherë Zot për fjalën tënde o Perëndi. Është fjala më e rëndësishme, është fjala më e përjetshme, dhe është fjala më e abuzuar në fakt. Sepse ne njerëzit o Perëndi jemi dyshues, ne njerëzit shohim me syrin njerëzor, ne njerëzit shohim dhe gjykojmë gjëra materiale. Dhe pikërisht ftohemi dhe nuk kuptojmë gjëra frymërore Perëndi. Harrojmë kush jemi vetë, fakt. Që jemi njerëz me trup, njerëz me ndjenja dhe emocione, po jemi dhe njerëz me frym, me ndërgjegje, me zemër, që mund të të njohi ty, mund të komunikoj me ty, o Zot. Falenderoj Perëndi që fjala jote është e vërteta, falenderoj që kemi një libër që u shkrua me gjak, një libër që u shkrua me njerëz si ne, të dobët, njerëz me probleme, por në fund panë të vërtetën, dhe vërteta i bërit lirë ata. Ndimo, o Zot, disa zemra këtu që ndoshta janë ende në më dyshje, a ndodhi, a s'ndodhi, dhe sigurisht gjithë kemi uljengritje tona, a në ndimo për këto hapa Perëndi, që panë dhe dishepujt, që i bëri dhe ata, disa peshkatarë, disa ta grambledhës, që të ktheheshin, pranonin Krishtin, edhe të përapin ungjillin duke rrezikuar dhe jetën e tyre, o Perëndi. Beko, o Zot, ata që janë pa Krishtin, kemi mundësi të reflektojnë në mendje dhe në zemër, a e njohin të vërtetën, kjo ka rëndësi. Po ka rëndësi që na thot rruga, lagja, televizori, ka rëndësi vetëm fjala jote. A e njohin të vërtetën? Nëse e njohin, rrjedha logjike është e vërteta na bën të lirë. Ne adurojmë Zotin në lirinë e shpirtit, ne i bindemi fjalës Perëndisë jo nga frika e dikujt, po i bindemi nga që jemi të lirë dhe e kuptuam të vërtetën. Ty të qoftë lavdi o Perëndi në fund, na ndihmo çdo ditë ta jetojmë me mendjen në varrin bosh, në shpresën e jetës përjetshme, dhe çdo ditë të rritemi në hirin dhe njohjen e Krishtit, sepse nëse quhemi krishterë o Perëndi, na ka dhënë këtë titull, ne duhet të jemi shembulli i Krishtit. Një Krisht i vogël në familje, në shoqëri. Në emër të Krishtit lutemi. Amen. Amen. Mirë, që titull i shkëllqyre në fakt, kur e mendoni Krishteri, është edhe kjo është fjallë super abuzuar, Krishteri, Krishteri, shem kishë, Krishteri është shembulli që nga fjallë e Krishteri, Krishti, vogël. Dhe si do jemi në Krishti vogël në sielje, po nuk njohëm dhe po nuk urritëm në Jezusit. Mirë, Zotë ju bekof të Pashkë, dhe që ndrojmë në këtë shpresë, dakord, që ose ke fituar jetë për jetëshme, nuk e di që do fitojmë më në këtë jetë. Pra taj të apim jetën si që bëndë këta dishe. Ta mbyllim me këngë. Kënga me numër 22, për ty dhe dash jetën, 22. Shtëpine a ti dritë të fronit
që ishit sot me ne, sot ju bekoft drejtën e mirë.